Ne kemi sot zotin Erion Velie, kryetari bashkisë së Tiranës. Kam përpara të gjitha pyetjet që kanë bërë telefonuesit gjatë kësaj jave në emisionin ton dhe shqetësimet që ata kanë ngritur për Tiranën. Unë ju falenderoj që patët gatishmërinë për t'ju përgjigjur një për një të gjithë telefonuesve të emisionit ton. Ne dy zgjohemi herët edhe kemi këtë avantazh që dita mirë fillon në mëngjes, kështu që do jetë problem kur mos të vi ke emisionit, jo po, fakti që vi, kështu që të falenderoj edhe për mënyrën se si përcjellin çdo ditë shqetësimet e qytetarëve dhe besoj që nëse në mënyrë periodike ne bëjmë një takim të ngjashëm ku listojmë të gjitha problemet dhe japim përgjigje, besoj është mënyra më transparente për të ecur përpara. Po. Dhe unë po i bëj pyetjet pa bërë ndonjë selektim për më të rëndësishmet, më pak të rëndësishmet. Në ditën e hënë një telefonues tha, pse shitësit e gazetave duhet të kenë kasë fiskale kur ata i paguajnë bashkisë një taks? Kjo kasë fiskale, po e hamendsoj se nuk di detajet e zotërisë së zonjës që ka bërë pyetjen. Ka shumë bëj ndoshta me rastet kur në atë kiosk përveç gazetave shiten dhe mallra të tjera. Kjo do të thotë që nëse shiten cigare që janë një mall akcize dhe që janë një mall që kushtojnë, atëherë sigurisht duhet për mallrat e tjera që shet kioska e gazetave. Kështu që kam përshtypjen nuk bëhet fjalë për ekskluzivisht për gazetat, sepse siç e thotë taksa e bashkisë për kioskun ose për vendin e shitjes paguhet. Por kanë ngritur një problem qytetarët që duket si një situatë si absurde. Ata paguajnë një taksë fikse për fitimin e tyre. Përse do të nevojitet kasa fiskale pastaj? Kjo është diçka që ka të bëjë me thash që ka të bëjë me tatimet. Dhe ndoshta është mënyra se si tatimet, pra drejtoria e tatimeve që varet nga qeveria qendrore, llogarit nëse është biznes i madh ose biznes i vogël. Ka disa hapsira që më shumë janë si mini markete se si kioska, kur shesin dhe gazeta. Kështu që besoj që drejtoria e tatimeve duhet bëjë një arsyetim mbi cilën kategori bëjnë pjesë. Një gazeta shitës që ka i test, sigurisht që është ndryshe nga njëri që ka një kiosk ku shet alkool e cigare. Ndërkohë një telefonues, jo një, po disa telefonues kanë ngritur shqetësimin që linjat e Kasharit dhe të Ysberishtit nuk i njohin librezat e invalidëve, nuk respektohet statusi i invalidit. Në fakt më vjen mirë që telefonuesi dhe qytetarët i raportojnë problematika të tilla. Kjo është dhe arsye pse unë personalisht kam qenë në shumicën e linjave të autobusit të Tiranës. Besoj që nëse gjërat nuk i prek vet, nuk mund të marrësh vendime nga zyra. Në zyrë, të gjithë raportet thonë që linjat e autobusit në Tiranë janë të shkëlqyera. Ndërkohë, siç thonë qytetarët, në realitet nuk janë kështu. Kështu që ajo që do të bëjë është përveç se do të shoh vet çdo linjë, do të marrë gjithë këtë feedback që vjen nga qytetarët dhe asnjë nga linjat nuk duhet habitet nëse nuk do të rinovohet licencat që mbarojnë për një ose dy muaj, sepse nëse qytetarët në mënyrë ripetitive të paorganizuar na thonë për problematika të tilla, do të thotë që kjo është e vërtetë. Dhe besoj që vlerësim më të mirë nëse rinovohen apo jo licencat se ajo që thonë qytetarët, siç është rasti i Kasharit apo Ysberishit, unë nuk besoj që ka vlerësim më transparent dhe objektiv. Ndaj do të kem parasysh jo vetëm këto telefonata, po dhe anketat dhe ajo që kam parë vet, kam hipur në autobuse që i ngjajnë më shumë zisave ushtarak të qymotit. Ndërkohë që në letër duhen të ishin autobus modern, me ajër të kondicionuar dhe të mos ndalonin si të ishin furgon kudo. Kështu që edhe për gjithë kritikët që thonë që s'duhet hypi kryetari i bashkisë në autobus, nuk besoj që ka njëri dyshim që unë kam një makinë, patjetër që e kam. Por zgjedhja ime që të verifikoj si ofrohen këto shërbime, sepse e pam që 4 vitet qeverisura nga Koltuku i zyrës janë shumë larg realitetit asaj që ndodh në terren. Dhe për të bërë bashkimin me terrenin dhe që vendimet e mia dhe të bashkisë Tiranës të jenë përputhje me ato që ndodh në terren, do e bazoj ajo që shoh vet dhe ajo që më thonë qytetarët si dy telefonatat që raportojnë në mënyrë ditore se në Kashar nuk respektohet. E dyta, ne do të bëjmë një rikonceptim të gjithë linjave të autobusit. Ne nuk mund të kemi më arna-arna. Pse praktikisht i bie që dikush të shkojë nga Shëngjergj, po them, në Kashar, duhet marrë Shëngjergj Kino Studio ose Dajt Kino Studio, pastaj Kino Studio Qendër, pastaj Qendër Kashar dhe praktikisht i shkojë 2 apo 3000 lek bileta brenda për brenda Tiranës. Ne duam që kjo të ndryshojë, të kemi një sistem autobusesh, të kemi një bilet fikset mesatarizuar në Tiranë dhe të sigurohemi që respektohen ato kushtet të licencës. Kur dikush ka marrë licencë autobusi, ka firmosur në licencën e vet dhe se invalidët do t'u thojnë falas. Mbani mend, përpara një viti kam sërish hipur vet në autobus me përfaqësues të shoqatës invalidëve për t'u siguruar që nuk diskriminoheshin dhe u kërkoheshin para ndërkohë që duhet kishin një dokument. E treta, sigurisht që
e filluam këtë punë në ministri, jam i sigur që vazhdon ai standard që vendosëm, jo çdo kush mund të lëshoj bileta invaliditeti. Ka një komision të sigurimit shoqërore të kempit, ka një libres të shërbimit social, do të njohim vetëm dokumentat që lëshohen nga shteti. Çdo dokument tjetër, bashkimi apo rioni krijon një shoqatë dhe japin dokumenta për të udhëtuar falas dhe kjo nuk do të lejohet. Pra do të vendosim shtet në të gjitha këto segmente, edhe tek autobuzët, tek shoqatat e invalidëve. Besoj se edhe për ligjin që mbulon Shkozën, një qytetar ditën e njëjtë thotë un banoj në Tiranë në Shkoz. Linja e autobuzit nga News 24 deri në qendër është shumë e bezdisme, qoftë për shkak personeli që s'kan as edukat, por edhe për ndalesat në çdo stacion është bërë si rruga Tiranë-Durrës 45 minuta. Është një me që jemi tek autobuzët, ka përceva ditën dhe kalohet ditën e njëjtë. Kjo vlen për të gjitha linjat e autobuzëve. Jam shumë në dieni. Në këtë të këto tre javë të para kam qenë 70 herë në linjat e autobusëve dhe them që kam një pasqyrë shumë qartë se çfarë ndodh. Sigurisht ka një kontratë që zgjatet disa javë për disa kompani ku kam vendosur që disa kontrata nuk do të rinovohen dhe çfarë do të rinovohet do të jetë me standarde shumë të larta. Nëse nuk kapin dot standardin, nuk kam ndërmend pres 4 vjet të rishoh kontratat. Në momentin që nuk e kapin atë standard dhe kontrolli i nxjerr jashtë standardi, atëherë sigurisht ajo kontratë do të ndërpritet. Pra, jo më kontrata në favor të kompanive, po kontrata në favor të qytetarëve. Kalojmë tani tek dita e martë. Një telefonues thotë, banoj te shkolla bashkuar, godina vajzave të mjekësisë, ja ka dhënë katin e parë mikut të një ministri. Ai ka prerë pemët, ka hequr gjelbrimin, ka shtruar me beton. Dikush tjetër ka bërë një godinë 4 kate dhe ka bërë dhe një kopësht. Studentët po ikin duke marrë shtëpi me qera. Policia bashkiake vajti për t'i ndaluar dhe nuk pyeti më asnjëri dhe u vazhdua siç ishte. Këtë rast do ta verifikoj, godinat e konvikteve të universitetit nuk varen nga Bashkia e Tiranës, Bashkia e Tiranës menaxhon konviktet e shkollave të mesme dhe nuk di se çfarë marrëdhënie koncesionare kanë pasur menca e godinës. Ju dini fare mirë që në shumë prej godinave që menaxhon nga qeveria qendrore, shërbimet e mencës, të ushqimit apo të restorantit ofrohen nga operatorët ndryshëm privat, po të sigurohem që sot kam një raport nga se më duket më shumë rast për inspektoratin e ndërtimit, nëse ka një ndërtim pa leje, do të kemi një raport në detaje se çfarë është bërë gjatë kohës që kemi qenë në Bashkinë e Tiranës. E kuptoj që si ky rast, përpara se ne të vinim këto 3 javë në Bashkinë e Tiranës, gjithë Tirana ka qenë një kanë tjerë ndërtimi pa leje. Por të paktën do verifikoj dhe për transparencë do të sjell një raport të çfarë ka ndodhur në 3 javët e fundit në lidhje me këtë çështje. Një telefonues ka një sugjerim, te pallati me shigjeta, te ura e pallatit me shigjeta, a ka mundësi të bëhet një ure vogël 1 metër e gjysmë për këmbësorët? Në fakt ka qenë një sugjerim që tek gjithë zona e Irfan Tominit, pra gjithë zona e njësisë 5, tek pallati me shigjeta ka dalë gjatë fushatës, e kemi marrë një vendim, do të kemi një investim shumë shpejt aty, duke ditur se aksi i lanës ndan Tiranën gjysmë dhe është shumë e rëndësishme që të ketë lëvizje nga dy anët e lanës dhe besoj në një periudhë prej pak muajsh do të kemi një urë të re pikërisht tek vendi që telefonuesi ka kërkuar. Një telefonuese thotë këtu në kombinat e fabrika e qelçit nuk është vënë dorë asnjëherë. Të shikohen plerat, rrugët e pashtruara, shtresa dhe gërmadha gjithandej. Fëmijët nuk kanë një shesh ku të lozin. Uji na vjen dikur 3 herë në ditë nga një orë, tani vjen vetëm në mëngjes e në darkë, në drek nuk na vjen më. Të dyja shqetësimet janë të drejta. Ju siç e dini kemi filluar një aksion në një nga njësitë e Tiranës. Ka shumë njerëz që thonë me drejtë që Tirana nuk ka vetëm një njësi, ka 24. Megjithatë parimi ynë nuk ka qenë të hapemi si vajin lakra, pra atë jemi nga pak kudo, po parimi janë të sillim të rezi një njësi përpara se të lëvizim në një njësi tjetër. Ajo që ka ndodhur në të kaluar, besoj që ka qenë një strategji e gabuar ku prekej nga pak çdo njësi sa për dën sensin që këtu po punohet, po asnjëherë nuk i hyej me themeli. Dhe ajo që ndodhte është që sapo tërhiqej policia bashkiake ose institucionet e bashkisë, rifillonte prap jeta kaotike. Ndaj të zgjodhëm një strategji tjetër, të sjellim një njësi nga fillimi në fund në Terezi, përpara se të shkojmë në një njësi tjetër. Për çështjen e operatorëve të plerave, do të funksionojë njësoj të mbetjeve, do të funksionojë njësoj siç funksionojnë operatorët e autobusëve, po kontrollojmë unë personalisht nën kryetaret, këshilltarët në terren mënyrën se si bëhet grumbullimi i mbetjeve dhe sigurisht edhe rinovimi i kontratave të grumbulluesve të mbetjeve do të jetë në varësi të performancës. Siç përgjigjen qytetarët në anketat që po bëjmë ne, në telefonatat këtu, në rrjetet sociale për sjelljen e kompanive, ashtu do të jetë sjellja e bashkisë me këto kompani. Disa kompani tashmë kanë marrë paralajmërimin, disa kanë marrë gjoba, sigurisht që disa prej tyre kanë qenë në vështirësi financiare,
ne e botuam raportin e parë të auditit, 31 milion dolar fatura të prera dhe të papaguara. Ka kompani mbetjesh cilat me drejtë thonë kryetar, shumë mirë që na bën zbor për plerat, po kemi edhe 9 muaj, 10 muaj papaguar. Një kompani kishte marrë overdraft për të paguar tatimet, sepse bashkia e kaluar i kishte lënë papaguar. Kështu që besoj që ekziston një vijë mesme që edhe puna të bëhet, po sigurisht edhe ne të rikuperojmë këto borxhe, por jo për justifikuar kompanitë, po për t'i thënë të dy anët e të vërtetës, që po kemi një problem në terren, për cilën jemi mobilizuar. Tirana sot është qartazi shumë herë më e pas se ç'ishte para 3 javësh, por po edhe bashkia ose ish bashkia ka fajet e saj, se shumë kompani kishte muaj që nuk paguash. Ndërkohë kalojmë tek dita e mërkurë. Një telefonues e thot: "Banoj te Bregu i Lumit. Kërkojmë, presim që të na jepin shpërblime sepse jemi përmbytur në 2013. Janë miratuar listat, na thonë se i ka miratuar fondet Ministria Financave, por shpërblimet nuk i marrin." Tani duhet i marrim gjërat me radhë. Qytetarja thot banoj te Bregu i Lumit. Bregu i Lumit nuk është një adresë zyrtare e Bashkisë Tiranës. Dhe ajo që nuk kuptoj me këtë është që ky psim duhet kthehet në msim. Sepse në rastin konkret ka vajtur njeriu ke lumi, u ka vajtur lumi ke njeriu. Kështu që apeli për gjithë qytetarët është mos ndërtoni në brigjet e lumenjve. Adresa si Bregu i Lumit nuk ekzistojnë në adresarin e Tiranës. Unë e kuptoj me kushtet që ka pasur Shqipëria, por gjithashtu një rrezik shumë i madh të shkosh dhe ta vendosësh familjen tënde në breg të lumit. Ju e dini fare mirë që një herë në 20-25 vjet ndodhin përmbytje të mëdha, dhe një herë në 100 vjet ndodhin përmbytje shumë të mëdha. Ndajte shpreha shqipe të merr lumi vjen nga eksperjenca njerëzore. Kështu që njerëzit mos i marrin lumi, mos të ndërtojnë pa leje në buz të lumit. Kjo është e para. E dyta, për çështjen e dëmshpërblimit, menaxhohet në Ministria e Brendshme. E di që kanë dalë dëmshpërblimet për përmbytjen e 2013-s, ka një zyrë për menaxhimin e emergjencave, duke qenë se emergjenca dhe zyra e menaxhimit të emergjencave, zoti Shemsi Premçi, janë stafi i Ministrisë së Brendshme, kështu që besoj që pranë prefekturës ose Ministrisë së Brendshme mund të marrin shumë informacion, por e di që këstet kanë filluar dhe një pjesë e familjeve që kam takuar edhe në fushat kishin marrë këtë, dhe të paktën lista e dëmshpërblimeve ka dalë. Pra shteti po e njeh si detyrim dhe po e paguan. E treta, dhe më rëndësishme për Bregun e Lumit, ne sapo kemi filluar një investim për rehabilitimin e Bregut të Lumit, pikërisht duke pasur parasysh këtë lloj problematike, ka dy bariera, pra ka një thellim dhe një breg i cili është për ato përmbytje që tash ndodhi një herë 20-25 vjet, dhe ka pastaj edhe një breg tjetër që është akoma një argjinatur akoma dhe më e lartë, që është për përmbytje që ndodhi një herë në 100 vjet, pra që janë le të themi të përmasave të jashtëzakonshme të mëdha. Kështu që bashkia po bën detyrën e vet, po ju lutem qytetarëve mos ndërtoni në breg të lumit, se siç thot fjala shqipe, të merr lumi një herë sa vjet të ndodh fataja. Ndërkohë një telefonues thotë jam banore këtu tek Treshi në Tiranë. Ne nuk kemi kanalizime, gjysma e lagjes është me kanalizim, gjysma pa kanalizim. Na mulon njësia 11, domethënë bashkia e Tiranës. Po, është e vërtetë që në 4 vitet e fundit s'ka pas asnjë investim. Dhe në fakt më shumë janë diskriminuar ato zona që historikisht kanë votuar partinë që qeverisë Tiranën këto 4 vjet. Si në Laprak, që janë pasur prej vitesh, ashtu dhe në Bashkinë Qendrore. Ne ende nuk kemi marr drejtimin e ujësisë kanalizimeve të Tiranës. Për disa arsye, është një shoqat ose funksionon si një shah me aksioner. Bashkia e Tiranës ka shumicën e aksioneve në mbledhjen e ardhshme të Këshillit Bashkiak. Do të ndrohet përfaqësuesi i aksionerëve, pra nga ish-kryetari i bashkisë në kryetarin aktual të bashkisë, dhe besoj që deri në vjesht, pra shtator tetor, ne do të kemi një plan të ri investimesh, ku do të kemi edhe një informacion sakt se me në situatë financiare gjejmë ujësitë e kanalizimit të Tiranës dhe si do procedojmë për të siguruar që dhe zona që janë lagjet Tiranës të kenë të paktën higjenizimin dhe kanalizimet e nevojshme si investime prioritare. Ndërkohë ka disa sugjerime dhe disa vëzhgime. Dhe tek kthesa e Kamzës në Tiranë mungon sinjalistika. Madje ka ndodhur një aksident ku një makinë ka shtypur një grua me fëmijën për krahu. Tek firma malajzeze dhe makinat nuk kalojnë dot aty. Duhet shkojnë në Fushëkruj që të kthehen në Tiranë. Dhe bashkangjitur me këtë dhe një problem tjetër që lidhet po me sinjalistikën, te Fakulteti i Historisë Filologjisë është domosdoshme që të bëhet një semafor. Është një sugjerim qytetar, sepse fluksi i lartë i kalimtarëve është aty, edhe pse ka një semafor te shkolla
gjuve tuaj është e papërballueshme. Po, po i marrë të dyja me radhë, me që në të dyja kryqëzimet jemi duke bërë investime, ne kemi filluar një investim të madh, që është në fakt i gjithë investim vullnetar nga kompani që janë ofruar për të bërë rrugën nga dalja autostradës, pra nga kthesa Kamzës, gjithë rrugën Dritan Hoxha, nga rrethrotullimi i Doganës tek rrethrotullimi i Zogut Zi. Kështu që shumë shpejt në pamundësi financiare për të pasur një investim të bashkisë, i kemi bërë një apel të gjithë kontraktorëve dhe nëse sot kaloni tek gjithë ajo zonë nga Zogu Zi deri tek kthesa e Kamzës, po investohet në trotuar të rinj, do të kemi një korsi të dedikuar të biçikletash, për herë të parë një korsi të dedikuar me standarde të tilla, pra ku nga kthesa e Kamzës do të mund të vish në Tiranë në një korsi të mbrojtur ekskluzivisht për biçikletat, do të kemi një korsi ekskluzivisht për autobuzet për t'i dhënë prioritet transportit alternativ, pra biçikletë, taksi, autobus, dhe pastaj edhe një sinjalistik totalisht moderne, që të sigurohemi që pjesa nga ku mbaron autostrada, që është modernizuar nga qeveria shqiptare, deri te Zogu Zi, që i ngjan sot si një pistë avionësh pa sinjalistik, vetëm e hapur në të dyja krahët, do të jetë në shumë pak kohë një hapësirë moderne që do të ketë sinjalistik në nevojshme. Tek Fakulteti i Historisë dhe Filologjisë, jam shumë ndjeni edhe për faktin që bëj shpesh atë rrugë, të problemit që kemi me fluksin, sidomos tani që vinë studentët edhe ka shumë fluks rruga, ne do të kemi një sinjalistik të re në gjithë zonën nga rezidenca italiane deri tek ambasada amerikane, do të vendosim një kangjell për të siguruar që jo çdo njeri kalon në çdo pjesë të rrugës dhe për ta kufizuar kalimin vetëm tek vijat e bardha dhe vetëm tek semafori, siç thotë qytetari. Nga ana tjetër, kërkohet dhe pak qytetari. Duhet kalojmë rrugën vetëm ku ka vizat bardha. Unë e kuptoj që propozohet një semafor i ri, po ju them që distanca nga gjuhët e huaja te Fakulteti i Historisë dhe Filologjisë është 70 metra. Nuk mund të ketë brenda 70 metrave dy palë semafor. Kështu që edhe për shëndetin bën mirë, ecje 70 metra derisa është semafori. Kemi sot situata në autostradë ku ne kemi një mbikalim për qytetarët dhe kalohet dhe merret një risk i panevojshëm. Ndaj edhe unë ju them, paratë e bashkisë janë paratë e qytetarëve, vijnë nga taksat. Pra çdo gjë që shpenzohet merret nga taksat e qytetarëve. Gjithashtu taksat kanë limit dhe buxhetet kanë një limit. Unë besoj që për të pasur një qytet sigurt duhet që edhe qytetarët të bëjnë pjesën e tyre. Ndërkohë një telefonuese që jeton prej 10 vitesh në Belgjik thotë sjell një vëzhgim. Fshatarët që shesin në bllokun Vasil Shantë vinë që në orën 5 dhe bëjnë pazar dhe në orën 10 vjen policia bashkiake, disa i për zë, disa i lë të shesin, ndërkohë që prapë rrumpalla vazhdon. Ne duhet të kuptojmë diçka që jo për çdo njerëz që abuzon ne mund të kemi një polici i ri te koka. Kështu që këtu na duhet pak bashkëpunim me qytetarët. Spari nga momenti kur është bërë kjo telefonat, për nga mërkura e kaluar, e gjithë zona e Vasilçandës, e gjithë zona e njësisë 5 është sot disa herë më e pastër dhe më e çliruar nga trotuaret sesa çka qenë përpara. Pra ajo që di të them është që qytetarët duhet bashkëpunojnë. Qytetarët duhet të kuptojnë që nuk është higjienike të blesh një çumësh që shitet në rrugë. Qytetarët duhet të kuptojnë që nuk është higjienike të ushqesh fëmijët me diçka që shitet buzë një pusete. Qytetarët duhet të kuptojnë që ushqimi aty ku kalojnë minjtë e qytetit nuk mund të jetë i denjë për të shërbyer në tavolinë. Ndërkohë që ne kemi tregje të bashkisë që rrin bosh. Tregje të bashkisë ku kundrejt një pagese super modeste, ku mund shesësh sa duash dhe si sasi dhe sa duash si orë, vetëm për 100 lekë rrin bosh. Vetëm për të shitur në një mënyrë komplet jo dinjitoze. Pra, edhe qytetarët duhet të refuzojnë këtë lloj shërbimi. Ajo që ne po përgatisim është janë tregje, ato që quhen tregjet e fermerëve në përfundjava, do të fillojmë shumë shpejt me Pezën edhe me komunat e tjera, ku të kemi organizime të kësaj natyre, po sigurisht të sistemuara në tezga edhe në ambiente higjienike, po dhe qytetarët, duke qenë se zonja vjen nga Belgjika, në Belgjik nuk blen njerëj në buzë pusete. Dhe unë besoj që përpara se ta vëmë re, duhet që kush vjen nga Belgjika dhe nga jashtë, na diktoj dhe këtu një sjellje që në Belgjik dhe jashtë nuk do e tolerohet. Po. Ndërkohë vazhdojmë, kalojmë në ditën e enjte. Një telefonuese thotë, kam një hyrje në gjendje shumë të rënuar në rrugën Vllazën Huta në lagjen 2. Kam shkuar nga do, qoftë për ta filluar nga themeli, qoftë për ta riparuar këtë godim. Kam shkuar në bashki që në kohën e kryetarit tjetër dhe nuk në lanë të flasim, nuk në japin leje për të ndërtuar. Si duhet të veprojmë? Nuk mbajtot përgjegjësi për gjërat që kanë ndodhur në kohën e kryetarit tjetër, por ajo që ti them është që vetëm në 3 javët e fundit për 10 qytetarë që kanë pasur nevojë të rregullojnë dhe apo të riparojnë shtëpitë e tyre apo çatinë e tyre apo një bodrum që futuj, ne kemi formosur pafund
leje të kësaj natyre. Pra ne nuk japim leje të pallateve ose të ndërtimeve voluminoze gjatë kohës që po bëjmë planin urbanistik. Por nuk kemi ndaluar asnjë qytetar që realisht ka nevojë të rregulloj shtëpinë vet, kështu që ajo që i kërkoj është që t'i adresohet urbanistikës dhe nëse realisht bëhet fjalë për të ndërtuar ose për të riparuar një shtëpi, ashtu siç dhjetra të tjerë nuk kanë pasur asnjë problem, s'do ketë asnjë problem. Një telefonues thotë, jam një banor në Allias, gjithë verën hëngrën plurin, tani han baltën. Fillimin e shiritit të një rruge ka prerë Basha. Tani fundi i këtij investimi nuk dihet, po vjen dimri dhe ne se dim se si do shkojë kjo punë. E kam verifikuar edhe çështjen e këtij investimi, qytetari ka drejtë që gjatë kohës fushatës u prem pafund shirit. Dhe është pjesë e këtij borxhi 31 milion dollar. Si është krijuar ky borxh? Priten shirit dhe lidhen kontrata për të bërë punën pa pasur paratë. Momentalisht Bashkia e Tiranës ka para për 1/6 e këtyre punëve që janë prokuruar. Pra ne mund të kemi besoj 4-5 milion dollar për investime, ndërkohë që fatura deri më sot është 31. Do të thotë që Bashkia e kaluar i ka shtrirë këmbët 6 herë sa ka pasur jurganin. Dhe në këtë sens ne jurgan tjetër nuk kemi. Kështu që ajo që do të bëjmë është që do kanë filluar një proces ku po i thrasë shumë prej kompanive, duke u lutur, sepse në fakt e drejta është me ta, ata mund të hedhin gjyq në çdo moment dhe me përmbarim të na marrin paratë e bashkisë. Por kam kërkuar një bon sens për të thënë mbaroni investimet që keni nisur, ndjes për një bashki të papërgjeshme që ju ka kërkuar të bëni punë pa pasur paratë, dhe për të siguruar që këta banorë në Allias marrin paqen që meritojnë nga punimet që vazhdojnë dhe gropat që s'mbyllin punë. Ndërkohë një qytetare thot banoj në pallatin AEP te zona Freskut, një ish punonjës i komunës Dajt ka zaptuar hapësirën e gjelbërt mes dy pallateve, si dhe ka shkatruar tubacionin e ujeve të zeza. Ujrat përhapen mes pallateve. Jemi ankuar te ish kryetari i komunës Dajt si dhe në mini bashki dhe kryetari i komunës ka marrë në mbrojtje ish punonjësin. Po ashtu dhe policia ka mbrojtur sepse dati kemi shkuar dhe prapë një saj. Është hera parë që dëgjoj këtë problem, kështu që meqë sot është hera parë, unë sot do të dërgoj një ekip për të siguruar që e verifikojmë këtë situatë dhe kush është person përgjegjës, të ka bërë një ndërtim pa leje ose ka bërë një zaptim, ta shiroj. Po. Ndërkohë kalojmë tani në ditën e premte. Është problemi i qenve që është bërë me kopenë për Tiranë, dhe po kafshon fëmijë, gra dhe burra, thotë një qytetar. Ne kemi pasur një seri problematike me qenë të rrugës. Ka shumë njerëz që promovojnë zgjidhje që nuk janë të qëndrueshme. Vrasja e qenve nuk është një zgjidhje e qëndrueshme. Historia tregon që vakumin që e lën kafshët e rrugës që eliminohen nga një vend e zën kafshë tjera që emigrojnë ose migrojnë nga një vend tjetër, pra një territor tjetër i Shqipërisë ose i Tiranës. Metoda më e mirë që ne njohim është ajo e vaksinimit dhe sterilizimit që ndalon shumimin e qenve dhe në një periudhë 2-3 vjeçare ndodh në mënyrë natyrore edhe fundi i jetës së këtyre kafshëve të rrugës. Kemi nisur një bashkëpunim me Shoqatën e Mbrojtjes së Kafshëve, ku kemi kërkuar që dy agjenci, një austriake dhe italiane, që kanë përvojë në mënyrën se si menaxhojnë këto raste, të vinë dhe të atashohen pranë Bashkisë Tiranës. Jemi gjithashtu në diskutime për të krijuar një qendër adoptimi për kafshët e rrugës, pra për ata njerëz që kanë dëshirë ta mbajnë një kafshë, të kenë mundësi ta adoptojnë pa e blerë me çmime të shtrenjta në treg, kurse për pjesën e qytetarëve që realisht kërkon rrugë më të sigurta dhe realisht kërkon që qyteti të jetë më i kalueshëm, pa u ndjerë rrezikuar se mos në orë të vona të natës apo në rrugët që s'kan ndriçim, edhe ata të kenë hapësirën e tyre. Pra unë besoj në një qytet që ka hapësirë për dyja, jo që thotë të vrasim njërën për gjirë të tjetës. Ndërkohë është problemi kapakëve të pusetave që janë hequr. Dihet që këto shkojnë në pikat e grumullimit. A nuk mund të kontrollohen atje që të mos mbrinë këto puseta të vjetra? Ne sot do të botojmë një listë me sanksione me 7 pika. E di që ne kemi 700 ligje, po e kemi thjeshtuar në 7 sanksione të Bashkisë së Tiranës, ku përfshihet dhe vandalizimi dhe vjedhja e pusetave. Ajo që do të bëjmë është jemi duke bërë një investigim për të parë se si u thon një puset nga vandali që e merë për skrap dhe tek fonderia që e qon, shumë shpejt do shikoni rezultate. Fonderit do kuptojnë shpejt që ajo është një pronë publike. Dhe të marrësh një pronë publike është do thotë është vjedhje. Dhe si për çdo vjedhje dënohesh, ashtu do dënohesh për vjedhjen e pronës publike. Kështu që sot në rëndë 2 ne do të kemi një takim me 24 administratorë, do të botojmë këtë listë me penalitetet për ata që ndosin, për ata që ndërtojnë pa leje, për ata që vjedhin puseta. Deri më sot rregulli ka qenë që çfarë do i ndodh bashkitë paguajnë qytetarët. Pra bashkia merr taksat e njerëzve të ndershëm për të pastruar ata që bën pis,
për të rregulluar atë që vandalizon, apo që urinon, apo që përshtyn në rrugë, apo për të prishur ndërtimin pa leje. Të gjitha këto me kostot qytetarëve ndershëm. Dhe praktikisht i bie që kostoja e qenit ndershëm në Shqipëri është shumë e lartë. Ajo që ne bëjmë me këto 7 pika që deklarojmë sot, e transferojmë këtë kosto tek pisanjosi, te vandali dhe te zaptusi. Sepse kush shkel duhet ta paguajë? 99% njerëzve nuk janë pisanjos. 99% njerëzve nuk ndërtojnë paleje. 99% njerëzve nuk urinojnë poshturës apo nuk përshtyjnë për tokë. Atëherë, pse duhet paguajnë këta koston e këtij 1%? Kështu që me rregullat që vendosim sot, këto kosto i paguan ky 1%. Unë nuk e di a do i kapim dot gjithë, se sigurisht që s'mund i vënë politikës kujdo. Po ditë të them që mirë ai që kapet me rregullat dhe sanksionet që botojmë sot. Ndërkohë janë edhe disa probleme konkrete që pak a shumë morën përgjigje edhe në ato që thatë për lagje të tjera. Rruga Besa poshtë frigoriferit kërkon më shumë për kujdesje. Te kjo rrugë me balt, me plur, ka 15 vite kështu kjo rrugë, vetëm kur vinë për zgjedhjet, vinë këtu, pastaj harrojnë, thotë qytetarja. Ka një problem lidhur me taksat e biznesit të vogël, që a do të mbajnë ato premtime, dhe përkoha kalon dhe ne do të kemi edhe herë të tjera që do të mund të sqarojmë bashkë me problemet e tjera. Kam vetëm një pyetje të përgjithshme në përfundim të kësaj bisede. Një qytetar, një telefonues sot, jam një qytetar nga Tirana, doja të ngrihej një problem, po nuk di se me këtë komunikoj në bashki. Do doja të dija se si keni organizuar pritjen e qytetarëve si kryebashkiake. Ne kemi jemi në proces modernizimi të gjithë mënyrës se si bëhet pritja me popullin. Të jemi sinqert, unë dalloj nga paraardhësi im. Për shumë arsye, po edhe për këtë, unë nuk besoj që problemet e popullit zgjidhen duke ftuar një familje, një të premte, e duke bërë një fotografi. Unë besoj që misioni im dhe arsye pse jam votuar është ndërtoj një ekip dhe një institucion ku funksionon e gjithë administrata. Në momentin që e vetëm e mënyrë për zgjidhje problemet është që të premten të jesh familja fatlume që kryetari bashkisë zgjedh për fotografi dhe për pritje populli, përfundojmë si këto 4 vite të kaluara që nuk u zgjidh asnjë problem. Dhe unë besoj që detyra ime është ndërtoj një ekip i cili mbaron punët përpara se të vinë ke kryetari. Në momentin që puna ka ardhur për të zgjidhur te kryetari, flas për punët individe, se punët e mëdha sigurisht duhen marrë vendime në nivelet më të larta. Po nëse për çdo çati që pikon duhet merret vetë kryetari i bashkisë, unë besoj që ka falimentuar bashkia. Kjo ishte historia e bashkisë së kaluar. Kështu që ajo që do të bëj është në mënyrë periodike, do të jem në misionin si ky, për të dhënë përgjigje për qytetarët. Çdo ditë unë jam në një nga njësitë, dihesha ke njësia 10, sot jam në 5, pra nuk do të detyroj qytetarët të vinë këtu, do shkoj unë tek qytetarët dhe kudo që kanë vajtur administratorët, më kanë bërë një paketë të gjithë shqetësimeve të asaj zone dhe një herë në muaj do jem unë në zonë. Do të thotë te secila njësi ku rasti konkret dje administratori 10-s kishte bërë të gjithë problematikën e 10-s, qoftë edhe individuale, për t'i dhënë një drejtim dhe për t'i dhënë një orientim zgjidhje, dhe takova edhe disa qytetarë aty, të njëjtën gjë pres sot në 5, kur t'jem në 5, administratori aty ka një listë të gjithë problematikës, pra gjërave që nuk i ka dhënë do të dum vetë dhe duhet. Pra do të shkoni ju te qytetarët dhe jo qytetarët të trokasin në bashkë. Kjo historia që qytetarët torturohen me orë të tëra, jam i sigurt që me stilin e vjetër mund të ketë qytetar duke pritur tani në bashkinë Tiranës, po unë jam këtu. Dhe unë jam shumicën e kohës në terren, ndaj kam organizuar një pritje të popullit që shumë dinjitoze se çka qen dhe që jep drejtim njerëzve, ka bën afate strikte për përgjigje ndaj qytetarëve. Dhe ajo që bëj është që çdo ditë në një nga njësitë vendore unë shkoj vetë. Jeni prezant. Dhe veç të tjerësh periodikisht do të jeni edhe në emisionin tonë, dhe pikërisht kjo i jep zgjidhje shqetësimeve qytetare dhe nuk ka gjë më të mirë se sa kur qytetari ndjehet të paktën i dëgjuar. Falenderoj shumë. Unë ju falenderoj që ndatë me ne mëngjesin e sotëm, do të ndajmë dhe mëngjeset të tjera në vijim. Falenderoj shumë sukses. Dhe faleminderit. Përfundojmë këtu bisedën me zotin Erjon Velije që i dha përgjigje shqetësimeve qytetare të ngritura javën e kaluar. Ftoj regjin tani të vazhdojmë me informacionet të tjera.